Bullizmi nuk është një fenomen që lind papritur në shkollë, por shpesh fillon shumë më herët, që në moshat e vogla, madje në mjedisin e kopshtit. Pikërisht në këtë fazë, fëmijët formojnë sjelljet e parasociale, mësojnë si të ndërveprojnë me bashkëmoshatarët dhe krijojnë mënyrën se si e shohin dhe e trajtojnë tjetrin. Në këtë proces, prindrit mbeten figura kyçe. Fillon me etiketime të tilla, kryesisht paraqitja, veshja, një punë e bërë dhe këtu vjet re në fakt në këto lloj moshash egoja e theksuar që kultivohet te fëmia dhe ky është problemi i prindërimit jo efektiv, sepse sot duhet ta pranojmë prindrit e rinj duke qenë se janë në kushte më të mira, do ta quaja financiare, mundohen që te fëmia të kultivojnë ndjenjën që ai është qendra e botës. Dhe kjo është shumë e gabuar, sepse për çdo fëmijë, nëse ne e shohim si qendrën e botës dhe e trajtojmë si të tillë dhe ja vëmë në dukje që ti jemi i miri, ti jemi i bukuri, ti jemi i sakti, ti jemi i pagabueshmi, atëherë fëmia do krijojë egocentrizëm dhe do shfaqë elemente pa dashur të narcizmit. Kjo është një periudhë e ndjeshme, thot sociologja, ku çdo fjalë, vëmendje apo mungesë e saj mund të ndikojë në formimin e qëndrimeve për vite me radhë. Këto janë elemente shumë të gabuara në fakt në personalitetin e fëmijës, sepse sjellin pikërisht një barierë që fëmia kur të rritet në mosha më të avancuara dhe kur të shkojë drejt shkollës, do ta ketë shumë të vështirë që të pranojë konkurrencën, që të pranoj konkurrencën e ndershme, ku edhe fëmijët e tjerë mund të jenë të mirë, mund të jenë paq të zotë sa ai. Mësimi për të pranuar dhe respektuar ndryshimet është një nga elementet më të rëndësishëm të edukimit të hershëm.